Bravo, falënderit shumë Bendi. U rikthyem pas lajmeve të orës 5 këtu me mysafirët e mi Brikena Besiri, Fatosi dhe Ceca, e Ceca ni me Ceca kom qef me thit. Ceca ndresa Krelani diçysh abdin kur peni po ndoqet si ti të njëri. Po më mëkom. Thyha dhe mbi jam Fatosi se shumë mirë ka. Po thotë mos jem familjarën ti. Po çfarë thosë për mëna Besiri, se thonë çka kita ka shkuar i ka thirrën mor veshën e kënej më në herë. Besh kur të shën në për portale. Shini se çka ndodhi në emisionin Folklir, dy familjar e mbrana tekstit. Kur të shëmë në tekstit, kushtet e çadel. Gjencëmorina me Xhengizin në në tekstit. Gjencëmorina me Xhengizin Velipojt, u rrezit ato dy. Dubai. Dubai. Tu lo ke me mujdet. Xhengizin pi xhelozaj. Ceca, a din gjatë pandemisë çka ka ndodhur me me Nizakovar edhe me djalin e vet? Ha, çka ka ndodhur? Çka ka pi Coca-Cola djali? A din? Jo, jo. Po çu djali po pin Coca-Cola, po shkam pi mshon shuplak. Bam, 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 shuplak. Se më jam shove djalit më shuplak gruaja. Që është mërë mësë mjë amë shua dhe s'ka shi edhe pin Coca-Cola. Më arzit, për s'kës dodh. E tjetra, edhe një për të tregaj, Gjakovari i nalt në tavan, i qetë sheqerin. Edhe thot, për i sotit, sërë që t'pim qaj, s'ka mo me morë me qitë sheqerin në qaj. Po, e këshur një sheqerin edhe pini. Edhe djali e murë, e këshur një herë, e murë trap e piti qajnë, pe këshur një herë, bam, shupljok, tha. Pse mërë për jam shumë djali, tha, te ke met me dy lukë sheqerin me piti qajnë. Shkon, ta të përënë, shkon drejnë caki, për e parë në Gjakov, ma në fund shkoj, edhe shkon me bësa muna me së gjokë. Shkon e shpirëshit që i ka ro kimja, sa mund së... Kusë shë? Drejnë caki, se shkon të Gjakovarin furë, edhe thot, pa, dhe që fa, a i nërmal, dhe në i thojnë Gjakov presin mirë. Shkon më furt bukës dhe dhe të ati zëtni, më ka ra kimja, a jesë qëtu po, a thët që shamenove mërti me një ero për ikë dorsë dhe me tra. Dhe me thonë e 5 dhe cërë, një kimja, me një ero, jo, me një ero kimja, për ikë a kushton ma shtrejt. E ato me pulla, edin? Jo. Shkun disa shok të një Gjakovar në shpe, po shkojnë mramje, me ndajt dhe bullin rrëdhë të sofrës, edhe tu ndajt të bo mua bet, jo kishit ka një lëngë të rënafilën, edhe po pinë, edhe po hinë djali për qëllë dhirën. Bab, ata bi pullin, edhe hajshin pite. Aj, jo, prit edhe pak. Ta këtu në zehë, pullin edhe pak. Bab, ata bi pullin, jo, prit edhe pak. Shkun janë një orë, bab, ata bi pullin, dhe të berë pullin së tash. Këta po prej si që më vjen pullin, më hongër kërë puni pullin, ne mi hongër të troshat. Që në gjithë rohë të se, më hongër pullin në rëje. Por dhe, Gjenga? E kur ka hyp taksi Gjakovari atin, hyp taksi Gjakovari dhe i thët në Prishtin, të ta ka mundësi prej stacionit autobuzave dhe e rrim bregdilit. E allo e lëshën taksimetin taksisti dhe shkën, kur më rrim bregdilit, i thët, mërënë, mëzë 33 euro. Kjo janë zirë 1,5 euro. Thët, jo e 3, thët, shadasht e mërë edhe për ty me paguar, 1,5 euro në përveti, 3 euro, s'ka nevoj. Ta është i për me së pagu hinda korit, që se ako një sëpojnë e ku maru kulitën, se ku kulitën. Kena, po, okay. Të regam, atë ka ndodhë në herë në program më nxezit, ku ka qenë në i pjesë këgja serioze me të keshë shumë. O, shumë herë. Ajtë të regam a një rast, për shamull që ty ka metë në kujtim kështo... Për shamull ty me Resulin të ka ndodhë, shpesh herë me ndodhë... Ke qenë edhe ti prezent, kështu që... Ose është ajo shumë e mirë Resuli, kure mush të angrë buke dhe tapë kamera hinë me gjemrek, asë shumë folë, asë kështë të folë. Po kjo ka mboba. Po me profesionalizmin e ti, dhëtë arrinë që hoqën dur me kameraman, me gjithë në lartë në... Po, se ishte moment që vërtet i siklet shumë, po dhe shumë që sharak. Po dhe Resuli si Resul nuk dorëzohet edhe vazhdojnë për typet pak, e thot një fjallë, qesh, pra për typet. S'kisha asë... Kur kush me reagu që mujtë me ndërpreja atë pjesë, edhe e mënyrë me shumë sportivitet, me shumë
profesionalizëm e te i kalon. Natyrisht që ta shkurt regoti nuk e ka sensin, pa e po. Do të të flasë, mirë kishme qenë që me po. Shpesh herë dhe vit për vit po thuj se e transmitojmë. Po, normal. Këtu që në viteve. Nuk e dija të kujtohet në herë, është në dikon, së më kujtohet, viti 2004-2005 ndështëta. Dhe kemi pas punu, thuja një 2 net ton notën dhe ton ditën, me disot gjirime, kam ndu këtë ka qenë gjirime të festive, dhe ndodh mbrapa skenës të programit mëzjezit, kanë qenë disa kauça që kanë qenë të emisioneve tjera. Dhe unë për vete kam qenë në gjirime deri në ora 3-4 mëngjes. Edhe pritova me shku në shpe, thash me shku deri në shpe, me flajt dhe du është e marrë në ora 9 me qenë prapë në RTK, thash ati qka po hy po flajt mbrapa aty në deri ka ora 6, edhe zgjona, pi kafe, vazhdojmë punën. Dhe unë kom hi me flajt, më ka zonë gjumi, ka fillu programi mëngjezit, dhe Brikena ka qenë program mëngjezit, edhe unë qona si në klapi, në del gjumi, edhe Brikena në të vëdhejës programin mëngjezit, disa ka qenë të folë, para kamerës, edhe unë e zxona që është të përgjomsh, dal, a throna e këshyri Brikena e kështë qa kamerë, kjo që qënë gjysë natës ka dojnë para kamerës, a kjo ishtë në regullë, po nësë ishtë në regullë. Edhe shë Brikena, e shë Brikena, edhe Brikena, edhe bënem edhe fol pa kamerës, edhe më kthehet në këshir mu kishit. A je normala, e budalla çaj çaj të lip këtu. Edhe dal, shkoj në bife, ulna e porositi kafën. Mas 20 minutave të e këshur televizorin bjermen që aaa, po gëmë më zizit, që e kënë kopi më zizit. Prelodes e ke pas kit. Prelodes, po jenë gjona shumë interesant që ndodhe më rana televizionëve. O, shumë, intencionet të drejt për drejta, janë të shumë da. Që të kanë, atë kanë dodhë në herë ty me të bo në i loj dikush për i stafit, sa ke qenë më në program, e që te që të shumë me qesh, që se harron kur. Një ndërata e dhe ti. Edhe shu që kam dalë, në dalje, thjesht me lot duke qesh. Edhe qysh është problemi me menagju që ata? A ka rastë që s'ki shansë me menagju? Sëpse është... Fatë mirësisht, kuptua që për të realizu një emision është një ekip e tonë. Po. Edhe... E përmendëm pak më herët punën e gazetarisë dhe të moderimit. Janë disa profesionet që janë me të lindun. Edhe në momente caktume arin është një... Por t'i shka e jotja që e posedon edhe që e te i kalon, do të dhe që nuk vrehet shumë. Edhe nuk është mirë me i dhonë shumë rëndësima dhe ati momenti, kur është që po ndodhe, se sa ma shumë që më nëshme u përmirësu, ti ashtë ma shumë shkon t'u gabu. Kështu që në një farforme të qesh, mirë, fatë mirësisht nuk më ka ndodhe asë njëherë për këto vite që kur ka qenë një lajmë, është shumë i rëndë edhe për qesh, fatë mirësisht. Po kjo sepse pregadit vetën, po. Do të që me qenë pak ma e kujdeshme, me e kontrolu gogja mirë vetën. Dhe pse televizionit shpenzon e din vetë. Targjon. Kogja shumë targjon. Kogja shumë targjon. Ka të bëjmë e ndjenja me... Televizionit dhe kamera nuk rënë. Ajo ta qëtë më pa. Asi që ka ki brenda. Edhe kur je falco, edhe kur nuk je vetë vetja, teleshikusi e vrenë. Brikena, në njështë të një vjetjen, kogja përvoj e gjatë. Ti si Brikena, që e kështë thonë një vajzë të re, për shambull që e ka si pasion ose si ondër, me fillu me dollë para kamerës dhe me bo emisione? A i kështë thonë dhe qka? Sëpse shumica kër i shojnë tjertë në ekran, me ndojnë që aha, kur gjësë është, dhe zdelë folë që aty edhe shkërë në shpe. O shumë përgjëtësie madhe, për me edhe një sugjerim apo një këshil, nuk ja për të vetës atë drejtë. Jo, veç po flasë kështo në këtë moment. Qëka kështë thonë dikujt me të afruat, me thonë, kena po më tregën, e kom një andër mu bo prezentuse, edhe... Spari duhet kesh njerës edhe të të vlerësojnë, sepse ti mund të kesh dëshirë shumë qka, po nështëta nuk e posedon atë talent. Njerës atyri që beson mësë shumë ti, njerës profesional, dhe nëse nuk je për atë punë, më mirë largohu. Shpenzon këtë kohë. Nëse po, nëse e donë, me punë, me dëshirë, me punë, me vullnet, duhet me pas një gjithë qarë që të letë as pak nuk ka me pas jetën. Të qenë një fëtyrë publike, këta që jemi në Kosovë, është në fillim nuk e kuptonë se qëfar peshe është, qëfar peshe të rëndë.
mban mbi vete. Më vonë e shef. Nuk je në asnjë moment, nuk mund t'jesh tamam vetvetja, nuk ta lejon puna, nuk ta lejon. Kështu që të mendoj mirë. Prap, puna në televizion se po mos ishte e mirë që atë rrehesh edhe vet. Vare se çfarë vendos, mund t'jetë edhe vetëm një hobi. Po mos të mbetet vetëm një hobi, mos jetoj vetëm me hobi. S'paku ta ketë një profesion tjetër bazë. Apo e kundërta, gazetare dhe më pas edhe moderatore. Të punoj shumë, të mos kënaqet me atë që ka arrit, të kërkoj gjithmonë shumë më shumë për vetvetes, të punoj mënyrën më të sinqertë dhe të mos ta ketë atë lakmin, ndoshta të dikujt që mendon se shumë shpejt e ka arrit një titull apo një famë, por të ndodhë mënyrë pak më të drejtë. Dhe leta di që momentin që del para kamerave, jeta prapa kamerave përfundon. Problemet, emocionet, ngarkesa, obligimet. Ajo nuk është as pak e lehtë. Obligimet e shumë e shumë gjëra të tjera. Një shok i imi më ka pastruar një fjalë shumë të mirë dhe shumë interesant. Bënte dallimin e këngëtarëve, gazetarëve, moderatorëve në Kosovë dhe në vendet e zhvilluara perëndim Amerikë, Evropë, kudo tjetër. Më ka marrë një shembull shumë interesant. Thotë, a di dot ku është dallimi i moderatorit në Amerikë dhe në Kosovë? Urdhë. Thotë, sepse në Amerikë kur hyn në emision, as nuk i shumë gruaja mesazh, as nuk i thotë hajde se kanë ardhur me këput rrymën. As nuk i thotë s'ka ujë se kemi pagu ujin. Nxemje s'ka se e kishe lënë pa pagu nxemjen. Dhe ka ardhur ky që i çon fëmit në shkollë pilu parët ka me djalin son po shkon në shkollë. E është kogja dallimi i madh sepse ata jashtë realisht nuk kanë asgjë. Ha? Jo, nuk mund të krahasojmë. A ka ndodhur juve dikush i familjes që tani jashtë më thon ti je milioner? Se del në ekran. Urna? Ajo ka ndodhur dikush i familjes që jeton jashtë, më thon, i ken aty e multimilionere ti del në ekran. Multimilionere, jo, ndoshta, jo, multimilionere, por milionere po. Keti. Po dhe? S'nuk gën azë. Ti kena ka 2-3 milion keti. Ose 4, tash mbarët. Ose 4. Hajde. Po. Ose 2.070.000, po. Në varë të qysha, vëden. Që Genci, për shambull, dhe gjevë, së më i vepa e përmen Genci. Genci, për shambull, është në regull, dhe i qatë gitare, ka me qatë jetën. Po. Në Instagram, Facebook, aty këto, që hinë kështu në herë. Se së përkëm qefë dhe mja përmen emrin. është. Qesë aso është e fështirë, një femën mu marë me gastari plus, po. Mu marë me sport, që të na vlerësot për një mes si sport veqim e shkive, sepse ku lujnë femrat, ndogët si këshyrë kërkosh. Edhe pse mund ndogët kogja kecë mos mi këshyrë, së është një farë në shkime, edhe ato e bojnë e djetësit i ndresin. Mirë po, ti e në radio. Dhe kalzama dalimin, kur shkanë emisione televizive, qysh në ndijesh, kur fletë për sport, dhe qysh në ndijesh kur jenë mikrofon në Radio Kosovë, kur fletë edhe aty për sport. Ku është dalimi emocional? Ti tha që është futbol, do më thonë e bom kategorizimi futboli burave, futboli femrave. Qështu bom në zdiju, s'ma në futbol, qështu po thonë. Po, tash më kone dhe se e përmenda që shpesh gjeja kryesore që të thonë është shkon kuzhinë. Mas pari përdo mjë të regu krejta atyne që ti shkon kuzhina ose tabaku vetëm për femra, si kishim krejt kamajerat me shkoj, po i kishin femna. Po, dhe kuzhinirat më të mirë me shkoj. Atë lutem, po. Unë të viktu, krejt kamajerat janë me shkoj, pëse si janë femna. Do me thonë, nuk është naj farzanati shumë. Mas dite. Mas dite, pra edhe, është, kur, në fakt, unë nuk di që ame punu tjetër shka kit, seriosisht, se dhe mu, në fakt, në tetor, mu ka mbu 19 vite në Radio Televizionin e Kosovës. Edhe nuk është ndoshta me të instalu me kjo, ose nuk e gjenë, se edhe të brikena, profesioni edhe i brikenës edhe i imi, nuk është që shkon e gjenë me të lirë dika në dyqan, ose që shitet në dyqan, duesh mi e tu. Nuk ka me të bleme, po me të leme. Po, kure kje edhe babën futbolist, edhe gjithmonë në shpe, në gjyra ka qenë e gjelbërt, në të më thonë gjyra fushës futbolit, te nuk i kam jamajt. Në vand kukullave t'i rritesh me topa të futbolit. Kështu që më ande gradualisht e konverton në profesion. Do më thonë edhe profesionin e babit edhe më ande pasionit tonë. Me fillu edhe njerë prej fillimit, a kështë ndru diska?
Me fillu dhe një herë. Mu këtri 19 vjetë më herët, a kishe ndru diçka? Për shembull, a kishe nisë më marë, më bo gazetare, më marë me showbiz, të zojnë. Ose gazetare lojmeve. Mirë, çfarë do fushë këtë emisionet e bënë? Më duk, gazetarë dhe moderatorë e bënë të rëndësishëm emisionin. Po, se këtu është një koncept fatikisht. Po, po, menej, cica që shishtë të ndi? Hiqë të kisha ndryshu. Njëtë që po, ja, po, po, njëtë. Njëtë, ndoshta isha bo pak madinoke edhe jo shumë e sinqertë. Se të unë gazetaria me servilizmin, unë e di që nuk banë me shku hiqë njëna me tjetërën, e që po më kushtan mu. Që s'po mëjnë mu konë servile, nuk po mëjnë kur përshkoj tita ku o dalimi, kur përshkoj në debate televizive, nuk po mëjnë, për shembol, me indru rolet, ose me lujt një rol që unë nuk di mi lujt, aden, e që kjo, qëto është problemi? A mund si gjërej diqka? Po. Vazhdo t'jesh kështu, si je. Po, falim dhe. Vërtet. Nuk e në vetë mirë është me atë pjesën e... Normal, normal. Po, në fakt se ti e pyte edhe Brikenen, soaj përket edhe dy dekada që i ka në Radio Televizion e Kosovës edhe që a i kështë thoni i femrës. Une e kom pa një shprejhje shumë më ka pëlqy, që suksesi shpejt është i sponsorizume, suksesi i përhershëm është i jetumë. Nuk mund është mi thonë ti diçka një femrës nëse do në marrë me këtë profesion. Ajo, du të mi jetu, du të me pas disiplinë, se që kjo është si kur ushtri. Definitivisht është si ushtri, që është në mëngjes, ose në qatë kohë, periut kohore edhe, du është mi zbatu gjitha regula që i ka profesioni. Për që ato ndoshta dhe kemi shumë jetë gjatësi në gazetari. Shumë mirë. A në digjojmë Anita Ametin, Beni Fërshtirë, le ta këndo një këngë, shkojmë me marketing edhe këthejemi me lujtë lojen shtetë-shtetë. Okej? Okej. Hale, digjojmë Anitën, Beni Fërshtirë, këthejemi prapë këto me mësafirtë. Okej, rikëthujem pas marketingut dhe tash dhe t'jemi me lojen shtetë-qytetë. Loj e cëla deri s'tash ka të regu sukses t'jarë zakonë, shumë, a dini pse? Kini me po, qeshura së dushë. Mirë po, probleme e kemi kështu, janë tre mësafirë. Brikena me Fatosin është njërë ekip. Tjetër ekip është Qeqa dhe Qeqa është vetë. Me një në s'ka këptim, e allon e kësharju për i bendit me propozu një antartë juin, një moshkull. Kejt meshko e në ato? Në bashkanë gjitë Qeqës. Gjengiz, ja? Hajde Gjengiz. Hajde Gjenga. Okej, a ka mundësi një mikrofon, t'lutëm, s'ka nevoj mikrofonin e dënë. I avnojmë edhe na mujmë, ose i afrohet qesës, s'ka problem. Deri sot bom i gati, që më stupim ko. Shalla fitojmë, a? Me ty gjithmonë fitore. Shalla humë një. Që gjengjës e mirë anë, ta shkejtë komplet këto. A të muzimanë. Më datë, më së datë, s'ki nevoj, qështë të qështë. A bërë? Okej. Po, dhe, a jemi gati, Kela me vazhdullojnë? Gati jemi, e dënë a jemi gati? Gati. Ju tre zgjedhëni një shkronjë. B. Filoj me shkronjën B. Vazhdo. Shtetan? Po, shtet, qytet, emër, këngëtar, këngëtare, grupë, politikan, poet. Dhe, kushin bush, thët stop. Shtet, Bosnia. Bosnia. Së po di ashtë njëti për... A du të pa tjetër me shkronjën? A njëti shtet me konë të të ra? Jo, s'ko lidhe. A, e, o kry. Stop! Stop, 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 Fatos! Ukry, nuk njët poet. Nuk nëmërot poet. Shtet, Bosnia. Shtet, Belgjika, Iliriona, nëmëroj. Dy ekipet i kanë nga 10 pik, Budva, qytet, Qeca dhe Gjengize, Butrinte, Fatosi dhe Brikena, Brikena, Emër, Bekim, Emër, bravo, Këngtar, Grupi, Buroko, Buroko, Bon Jovi, Politikan, Besnik, Kelmendi, është Politikan Gjermani. Gjermani, luja Fatos, bre. Se pak i kem këtë të zonan e këra përdojnë, bravo, okej? Dhe politikan... Begjet Pacoli. Begjet Pacoli, bravo. Dhe poet,
Këta s'ka? Bujovi kënë. Po. Bukovski. Bukovski, okej. Po te bë, u më bë, po më se merë kretë, jo zero. Jo, sepse momenti që thotë stop, a bërë i propozim? Jo, zbën. Na ketë qëtori kina bobile. Dijëm, ju keni 10, 20, 30, 40, 50 pik. 10, 20, 30, 40, 50, 60 pik. 10 pik ma shumë i kanë takur, që për 10 pik më së bëni. Pa, pa, së bëni problem. Së është dertë, jo. Hadi shkojmë, edhe me një shkojmë. Së. Së. Gjithë gjenë si zë shronja. E më regjenë. Sora. Spania. Këmë të kështë këni shumë Shpania. Qytet Saranda. Qytet Sarajeva. Emër? Sara. Sara. Samir. Samir. Bosna. Këngëtar? Shkorpion. Sonic. Sonic, okej. Politikan, Brikena dhe Fatosi. Skan, ju? Samir Ushtoku. Samir Ushtoku. Poet? Samonta Kelmendi. Samonta Kelmendi. Sami Froshri. Sami Froshri. Okej. 10, 20, 30, 40, 50, 60, prap. 10, 20, 30, 40, 50. 50 me 60. Mesi. Kena, s'kom që bëj. A kemi ku alo, Kela? A ty. Fer. Kemi ku dhe një shkojnë? A pindrojnë ata? Okej, shkojmë edhe me një shkojnë shpejt. D. D, vazhdojmë me D. Të shtetë qytetë, sa është me tronë mendë, emrat që ashtë me anësie dhe shpejtësia e shkrimit. Me qenë me laptop, me shkru? Shka, më ka ju, më ka ju. O, si, në malë më rete. Dua li për kjo këtë. Po, dua, është përës dua. Po, në dua, politikan në Dardanaj, Dardanaj. Kjo Gjengizi, që shpedin pa fljok, po mi pas fljok të gjata? Po, në me dë. Qa kish bo kjo? Dante po. Dante Alighieri. Jo. Deutschland. Jutës. Në mërohet. Po, më rështë që shqesaj të në. Stop! Hajde! Valla, po prit një desa për përfundojnë, Adam Andi. Jo, po presim se ata për përfundojnë. Dojnë adhe bove në mbrojtje. Po, hajde, qka dashtë të qatë i qatë qatë? Po, me shud. Deutschland. Deutschland. Umre, edhe Messi do i keme shënu gol, po s'jale jo i vrimë në busi. Po do se tabelat mi ndru, ko më cimë, njëre ko, Gjengizi, mi ndru tabelat. Shtet të jo, s'ko. Po. Qytet? Dubai. Dubai, hejt. Qërë dhe, qenë që a pas ka shru Dubai. Shtet? Danimarka. Qytet? Dubai edhe qeca me Gjengizin. Emër Daud. Atje koftë. Emër Daud qeca me Gjengizin. Edhe ju Daud. I keni, ka 5 pik i keni të qyteti dhe emri. Po. Politikan? Jo, këngëtare? Dua Lipa. Dhe Dafina Zeshiri. Po. Politikan? Dardan Mëllicaj. Dardan Mëllicaj. Daud Haradinaj. Daud Haradinaj. Dhe poet? Dante Alighieri. Dante, okej. Daniel Still. Okej, shumë mirë. Kështo që i keni 5, 10, 20, 30, 40. 10, 20, 30, 40, 50. Dhe që landis po? Jo, së numërojnë. Jo, se shë... Nuk mundet më në rigatë, dhe që landë ka shumë shkrunja ka. Kjela, s'kemi komoa, po? Okej, a punim i në vend? Shtash i Liriona në i tregën sajën rezultatet. Thank shumë, im ka një fande shumë i bravo. Bravo, Julum. Gjengis, fande shumë. Me të njërë shumë e keni bo. Diplomën vjene mërë nesër. Nesër të honën, se dështë unë e nesër e dilës përmojmë të honën. Misë të dashur, 170 me 170 qeqa me Gjengizin dhe 140 Brikena me Fatosin. Falimderit, Brikena Beqiri shumë që ishe misafire, Fatos falimderit, qeqa falimderit shumë. Jemi knaq. Shpresoj që po falimderit shumë edhe juve. Shpresoj që takohemi në emisione veç për gjanat mira, po? Amen, po, falimderit. Mes të dashur, kaq kishim për këtë emision, e ne takohemi të shtunën e ardhshme. Gens Leka, bendi Folçlir. Ju dua shumë, takohemi herave tjera.